Një person është gjetur i vdekur pas ditën e së premtes në një kanal në fshatin Rabosht të Lezhës. Viktima është shtelasim iniciale LG banues në Rabosht, ndërsa trupi pa jetë u pikas nga banorët e zonës të cilët njoftuan policinë. Këta të fundit mbërritën më njëherë në vendin e ngjarjes dhe nisën hetimet. Sipas burimeve në trupin e viktimës nuk janë konstatuar shenja dhune dhe dyshimet janë se vdekja mund të ketë ardhur nga shkaqe natyrale. Viktima kishte humbur kontaktet me familjarët para ditën e së premtes, ndërkohë do të jetë ekspertiza mjeku ligjore e cila do të përcaktojë shkaqet e vërteta të vdekjes së shtetasit me iniciale LG.